Lidhja Gjomaka, tashmë ka u bën disa muaj, më shumë se 6 muaj që Fredi Beleri është pas hekurave që pas arrestimit të ti, në datën 2 ditë para zgjedhjeve lokale të 14 maj, dhe tashmë ka nisu përballja e ti me drejtësin, janë disa seanca gjyqësore, besoj se ju i keni ndjekur, më e fundit ka qënë një ditë më pare cila ka marrë një tjetër rjedh, pasi nuk po gjenden, pra nuk djetë vendodhja e dy dëshmitarve kyç në çështjen e Fredi Beleri, ndërsa Zoti Beleri nuk ka pranuar të dëshmoj. Si po e ndiqni ju nga Athina, gjithçka ka ndodhur deri më tani? Dëgjoni, tani edhe këto veprimet të vazhdueshme që nuk gjenden as të shqiptarët, drejtësia nuk mund të gjejë përfundimisht të gjej fakte të vazhdoj gjykin. Këto nuk janë serioze, jo vetëm për një shtet serios, por në fakt cenojnë shumë demokracinë. Dhe demokracia është gjëja më e shtrenjtë në zhvillimet të gjërave në një shtet. Kështu që nuk janë serioze. Ne nuk shohim përparim në këtë proces. Kështu që në fillim ne kishim cilësuar se ky është një gjyq politik, nuk është një gjyq penal. Të gjitha faktet tregojnë se edhe këto anulime të një pasnjeshme tregojnë se vullneti edhe i drejtësisë, po më përpara vullneti i sistemit politik dhe i qeverisë është i tillë që të mos jipet e drejta që i takon kryetarit të bashkisë së zgjedhur të Himarës. Po, Zoti Gjomaka, në fakt, prokuroria në dosjen e saj pretendon se ka prova se Beleri ka ofruar një personi që bashkunoi me policin 50 euro për çdo vot që mund të gjente. Pra, prokuroria shqiptare pretendon se ka prova që implikojnë zotin Fredi Beleri në shitblerje votash për të cilën ai është arrestuar. Ju nuk e, do më thënë, si është perceptimi juaj ndaj drejtësisë shqiptare? Po, ne kemi thënë edhe herë tjetër të tjera se ne i besojmë drejtësisë shqiptare. Por, këtu faktet nuk janë të tilla që të rezultoj shitblerja e votës. Nuk u gjendën shenjat të tila edhe në kartë moneda as të Fred dhe Belerit as të Kokaveshit që të ishin dhen nga këta të dy persona. Kështu që cilat fakte ka prokuroria, pse nuk i nxjerr, pse nuk bërë, pse nuk vazhdon gjyqi, pse nuk lejohet që Fredi Beleri, kryetari zgjedhur, t'i jepet leje të shkojë të betohet edhe pastaj drejtësia të vazhdoj punën e saj. Ne nuk duam të mbrojmë pa fajsin e Belerit në qofse ekziston. Ne, në këtë rast, mbrojmë të drejtën e kryetarit të zgjedhur të shkoj të bëj betimin e ti edhe të vazhdoj procesi i etimeve dhe i gjyqit. Gjyqit, po.